Mirë se erdhët në aktual të nderuar shikues, edhe sot emisioni do t'i kushtohet luftës në Ukrainë, por kësaj radhe do të flasim për largimin e Kosovarit nga Kievi. Do të mësojmë se si është gjendja në kufirin Ukrainë-Poloni, apo vazhdojnë ukrainasit ta lënë vendin, po ashtu do të flasim për luftën që po e zhvillojnë gratë ukrainase, dhe gjithashtu do të flasim se sa është e vështirë të jesh grua me armë në dorë në kohë lufte. Për këtë në studio do të flasim me deputetin e AK-s, Time Kadriaj, e cila ka qenë pjesë e UÇK-s. Ndërsa me Skype do të bisedojmë me Kosovarin, i cili tashmë ka arritur të largohet nga Kievi me zotin Baki Buxhovi, kurse gazetarja Majlinda Aliu do të paraqitet nga kufiri Poloni-Ukrainë. Zonja Kadriaj, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe në studion e aktualit. Mirë mëngjesi, faleminderit për ftesën. Po shohim shumë gra ukrainase të cilat janë armatosur dhe po luftojnë për krah burrave. Nga po e marrin gjithë këtë motiv? Dashuria ndaj dhemt nuk një gjini. Vendin e duan të gjithë njëjt, si burra, si grot. Andaj është obligim e gjithë se cilët qytetar, qofë burra po grua, ti përvishët punës dhe të epë kontributin e vetë për shlirimin e vendit. Unë më vjen mirë për një mobilizim të tilë që po ndodhë në Ukrajinë, por nuk më vjen mirë që po zhvillohet në këtë shekull po zhvillohet një luftë e re e cila ka cënue rendin botëror dhe po ndodhë në qendrët e Europës. Ne kemi gjykuar dhe vazhdojmë të gjykojmë e përkrohim poplën e Ukrajinës për ato që ka po e banë për mbrojtjen e vendit dhe sovranitetit të vendit të vetë, dhe gjithashtu mu më vje mirë që gratë në Ukrajinë janë tetive dhe po solidarizohen në mbrojtjen e vendit. Shof gra të motivuarat e cilat përgaditin shishme me Molotov, po po shoha dhe deputetet e cilat sot kanë rokë arme dhe janë via të frontit ke mbrojtur vendin e tyre. Që dit na me plot komente që po bahen sot këtu se që ka do të kishin ba deputetit tona nëse në rasin Kosovë do të kishte luft, ajo është paragjykimi keqë që po ndodhë nga legjusit të portaleve tona, sepse gratë janë dëshmuar në të gjitha etapat e historisë të shqiptarve që kanë kontribuar në të gjitha etapat dhe kanë qenë aktive, po kanë qenë aktive dhe në luftën e fundit për shlirimin e Kosovës, në luftën e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, ku kemi pas plot gra dhe bojza të cilat kanë qenë ushtore, kanë qenë mjeke, kanë qenë infermiere, janë marrë me logistik dhe kanë qenë në përvijat e para të frontit. Ju keni qenë pjesare e UÇK-s në vitet 98-99, sa është një grua që të armatohet? Nuk është letë rrethonat e zhvillimit të luftës dhe lëvizja prej një vendi në vend tjetër për shkak të luftimeve që ka ndodhë. Nuk ka qenë e letë në kushtet malore, në kushtet fushore. Vërtit nuk ka qenë e letë, po ne nuk i kemi marë parasysh të gjitha këto vështirësi. Qëllimi joni vetëm ishte lirimi e Kosovës, sepse nga robria e gjatë menzi kemi pritë që të shofim një mobilizim të tilë të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe t'ju bashkohem këti mobilizimin në mënyrë që edhe ne ta shijojmë një liri si kurse popullit e tjerë në gjithë botën demokratike. Tha që tash në përkomente po lexoni, po paragjykohen deputetet që si kur të ndate diçka në Kosovë, deputetet kosovare, zërë se do të armatoseshin dhe do të luftonin. Do me thonë, kjo është një paragjykem. Po në kohën 98-99, në kohë keni pasur të veshur formën e UÇK, a është bashkuar gruaja e cila bashkuar ushtrisë shlirimtare të Kosovës? Lufta që ka ndodhë në Kosovë nuk është që ka ndodhë luftë njojë, si kurse po ndodhë sot në Ukrajinë, po për marë dheri të lufta ka pas përqese të gjota dhe përgaditje të gjota me orderit e veshja uniformës dhe lufta frontale,
dhe femrat po thom kanë qenë aktive në për të gjitha proceset, nga 81-a ne kemi gratë shumë të zonjat, të cilat edhe janë burgos, për shkak të angazhimit të tyre për qlirimin e Kosovës, pjesëmarrjen e demonstrata, aktive në gjitha sfera të jetës në përforumin rinore, dhe më thonë, sosh që ne jemi mobilizuar dhe kemi shku në luft nëse nuk e kemi pas një beprimtari të tërë para lufte. Kalimi prej kësaj beprije i legohet në tari uroke, ka pon të prej ati matizem i procesit, procesit të luftës për shlirimin e Kosovës. Ju keni pjesë në zonë në Dugagjinit, po, sa gra ka pas pjesëtarët të UÇK-s në të zonë? Me të thonë të drejten kanë qenë tepër dhe gratë dhe vojzat. Unë me qenë se me profesion jam mjeke, tash jam gjinekologa, atër isha mjeke për gjithshme dhe specializante në gjinekologi. Varësisht ku jemi vendosë? Që kemi improvizu si spitalit ushtarak që kanë shërbi këto spitale për mjekimin e ushtarëve të plagosur, por edhe të popullatës civile, kanë ndihmuar të gjithë në atë rrethin, edhe gratë, edhe vojzat, dikush ka gatu, dikush ka la robat, dikush na kanë ndihmuar në pastrimin e plagëve të plagosurit. Unë mendoj që në këtë luftën e fundit kanë qenë tepër aktive dhe kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Dhe me thonë, kontributi i gruas kosovare në luft nuk ka qenë vetëm të armatosën, të dalin në të luftojnë, ta themi kështu, mirë po kontributi i gruas ka qenë edhe në format të ndryshme. Po, thash ka pas mjeke, ka pas imprimire, ka pas luftetore të zua që kanë qenë në vijat e para të frontit, kam pas gra dhe vajzat të cilat kam punu në logistikë dhe që kanë qenë në prapavi, po ka qenë një mobilizim i tërsishëm edhe i grove, edhe i vajzave, njëfë sikur se ka qenë edhe mobilizimi i burrave. Ju e tha që keni qenë atë ko, keni përfunduar studimet në fakultetin e mjekësisë dhe keni qenë mjekë, keni shëruar aftagosur, ushtar, e po ashtu edhe civil. Ne përshkruaj pak si ka qenë kjo periudhë. Me të thonë të drejtë nuk ka qenë e letë, sepse në Kosovë ne nuk kemi pas ushtri, ose s'kemi qenë shtetë që me pas ushtrin tonë, me pas armatim të mjaftushëm, ka qenë te përfështirë, po ka qenë dëshira dhe atë dhe dashuria e madhe e djemve dhe vojzave për qlirimin e vendit, so nuk e kemi marë parasysh asë një sfidë dhe asë një pengisë. Ju kemi përgjigjë kushtrimin të atë dhe, dhe unë e mendoj që puna ma e mirë dhe ma e blefshme që kanë bërë të gjithë ushtarët, ushtri qlirimtarë, është që janë mobilizuar dhe kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për qlirimin e Kosovës për këtë liri të cilën ne sot po e gëzojmë. Andaj, ky vend dhe ky shtet duhet të jetë falëndërues për familjet e dëshmorëve, për invalidët e luftës, për ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, që tash janë veteran, ta kenë një përkujdesje institucionale, sepse në kushtet dhe rrethana kanë bënë me vetë mohim duke shkuar, duke kaluar kufi për të marë armatim edhe për të filluar luften, sepse po ta krahasonim se e shisha mbram në lajme duket në bashkë në televizionin e juaj në ora 8, ishte Generali Agim Qeku, po, dhe u baj krahasimi i armatimit sa ka Ukraina dhe sa ka Rusia, po ta kishëm bërë një krahasim të tillë gjatë periudhës e luftës në Kosovë, na kemi pas zero armatim, ndërsa Serbia ka qenë një superfuqi që ka pas armatim, po ashtu, me veprime dashamirëse, me veprime ilegale, njerëzit kanë qarkulluar, kanë thy kufi, edhe pse janë rrezikuar, se shpeshherë ju e dini që kemi pas grupe të mëdha të qytetarëve të cilat kanë rënë në pritat armikut serb në për kufi, kemi shumë ushtarë të Zotit që janë vra duke sjell armatim, po megjithatë ja kemi dalë. Këto pamje të cilat po na jep regjia këtu në sfond tregojnë për gratë e pjesëtare të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Çka thot kjo fotografi për juve, zonja Kadriaj?
Mandatin e parë që jam bërë deputete, në intervistën e parë si deputete, më kanë thonë që cila është për, tani jeni deputete kuvendit Kosovës, sa është privilegjë. Dhe ju këmë përgjigjë dhe prapë që ndroj prapë ati mendimit, këmë thonë, për mu ma e vlefshme se so me qenë ushtore e vendit, nuk është asë një pozicion, asë pozicioni deputetes, dhe mund vje mirë që edhe onë edhe bashkëluftetorët e mija në momentin e duhur kanë qenë në vendin e duhur. Dhe ju përgjigja gazetarët tash që faqë tsunami ka roa dhe sa konë të sjellë në parlamentin e Kosovës, nuk do të me të karika deputetit, nuk ta jep madhështinu, se nuk ta karika deputetit është me shërby qytetorit, po nuk i kia të madhështin. Madhështi është nëse ti ki kontribu për vendin, nëse ti në periudat të caktuar ke qenë pran popullit tënë, ke qenë pran luftetarve të liris, kur janë plagos, ti ke qenë në syrin e luftetarve, ke qenë shpres dhe ka qenë motivi luftetarve se e kanë ditë se nëse plagosin nuk do të vdesin për një plag, sepse aty në vijat e parat e frontit kanë qenë mjeket, kanë qenë mjek të cilët janë solidarizu dhe nuk kanë ndajt në prapabi, po kanë ndajt bash në vijat e parat e frontit, që sot edhe gjithë këto gra dhe këto vajza kanë mujt me qenë të plagosur, kanë mujt me qenë dëshmore të liris, po fati ka dosh që po i përjetojmë këto ditë të liris. Do me thonë, ju jeni deputete për disa mandate, jeni mjeke ginekologe, e thatë në hyrjet të emisionit, mirë po krenarin, në basë të kësaj që po e thëni deri tash, ju ka dhenë vetëm uniforma e ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe kontributi që keni dhenë. Po, nuk ko ma krenari, se në momentin e duhur me qenë kra luftetarve të lirisë dhe me qenë në shërbim të ADEV. Në momentin e duhur me veshë uniformen e UQK-s, dhe me i dollë zotë vendit, krenari matë madhës, dhe i pra ma sublime që mundet me pas një person, është më dhonë jetën për lirina dheb, që në këtë rast ne jemi palendrus në daj gjithë dëshmorve të kombit, jemi palendrus për njëzë që kanë hunë gjymë tyret, që sot plot janë edhe në përkaroca invalidore për të qenë shërbim këti e dheb, dhe duhet me qenë palendrus të gjithë, të gjithë, edhe gjeneratat e reja duhet me u krenu me luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës, duhet me krenu me ata që e kanë bërë luftën, sepse pat luft, pat sakrific, pat kontribut, ne nuk do të ishim sot ku jemi këtu. Zonja Kadriaj, ana, përshkrua një moment që e ke endet të freskët kujtimin për ndonjë ngjarje të rëndë, si që ka qenë lufta në Koshare, apo diçka që edhe pas kaq vitesh ju e kujtani, ka qenë ndonjë ngjarje e rëndë, normalisht ngjarje e rëndë, ngjarje të lehtë gjatë luftës nuk ka mundur të ketë, por një ngjarje që të ka mbetur ende në kujtesë. Po, kemi pas plot, sepse e thashmë në kom shërbyn në zonën operative të Dugagjinit, kom qenë në komandën në komandantit Ramush Haradinaj. Në 7 orë me një grup të plagosër unë kemi do në Shqipëri, dhe mos mundësia me u këthy, me kolegi me u këthy, me hi përshkak të zonave të minuara që kanë qenë rrëtë kufirit, me djemë që barë që në armatim, jemi mobilizuar në Koshore. Ka pas momentet fështira, sepse nështëta në mëngjes i ki pa ushtore, se cili mëngjesin e hershëm është përgadit edhe se cili ka dit cila është detyra dhe ku do të shërbej. Ne mjeket e përgadit shim qontat me barna, me infuzione, me gjitha ato gjarë që shërbejshim me posha, me goza, për lidhen e plogë, për vendusjen e infuzioneve dhe kemi qarkulluar në përvijat e parat e frontit. Njëherë kemi pas sulme me avion dhe kemi pas një numër të madh të të plagosurve në Koshore. Numëri ishtë asë që madhë sa jemi munduar të qarkullojmë, edhe pse aeroplanet e kemi pas mbi kokë të armikut, ne nuk jemi strehuar dikon, po kemi shkuar, kemi brapu prit një të plagosur, të ki plagosur tjetër për t'i dhonë ndimin e shpejt, dhe ka pas luftetore dhe pse kanë qenë rënd të thonë, lemni mu pak ma bon, mërnu me ushtorin tjetër, lidh një plogët, sepse ajo është pak ma rëndë,
edhe o doshtë aty për noshta një orë e gjysmë i mobilizumi, i fashumi, i lidh, ka pas noshta edhe pa gjymtyr, sepse sulmet kanë qenë tepër të mdoja dhe i kemi, ashtu i kemi mobilizua dhe është hera por aty që e kom pas atë ndjenin, kom fillu me qajt, se mu kanë dhënë gjitha ta ushtarët plagosur, edhe kom qajt, po mbasi e kemi kry punën në tërsi edhe pasi e kemi transportu të gjithë dhe plagosur për në Bajramësor. Dhe në Kosovë kemi pas rastin, për shembull, ato filet e para, nuk kemi pas mjetë e pune, dhe sa i kemi kompletu, edhe ka pas rast që bashkë me ekipin, në Rëzneq, në fshatën Rëzneq dhe Qanit, një të plagosur e cili kishë plagosur dhe unë tash është gjallë jeton në Gjermani. Së kemë pas me shka me i këput, sepse kishë gjak dirë dhe të madhe dhe mi detyru atë pjesë dorë që i ka ngell me dezinfektu me një sharë drunit edhe me një sharë drunit me i këput dorën edhe me mobilizu, sepse ishe rëndësishme që të ndole gjak dirë dhe të shpëtoj jetën. Edhe a i plagosës sot jeton në përëndim, normal që është pa një dorë, po me gjithat është gjallë. Falëndimës që ju dha, me gjithat në gjithat o kushtet të vështira, Zonja Kadriaj po më interesën me ditë se cilat kanë qenë sfidat matë më dha, saj përket furnizimit me ushqem, furnizimit me armë, apo edhe furnizimit me medikamente mjekësore. Pra është ju se sa për e tha që nuk e një pas dhe është dashur një sharë druri ta përdorni në mjë që të shpëtëni jetën e një luftëtari. Filimet e para, thash, kanë qenë te për të fështira, po me pas në zonën operativit e Dogagjinit, falë komandantit është mobilizu, ka siguru edhe salat e operacionit, ku mje këtë ka mujtë me krye dhe operime, me pështu shumë luftëtarë, po ka siguru edhe barna dhe material tjetër furnizus që kanë qenë të nevojshme për trajtimin e të plagosurve. Po vështërsia ka qenë sepse ne për shkak të zhvillimeve të luftime dhe odoshtë të libizim për një lokacionin e një lokacion tjetër. Dhe atër të qa që ka qenë i shpejt zhvillimet e luftime, sot i s'ke mujt me i transportu të gjitha mjetët e punës që i ki pas dhe tash ku kishkun në lokacionin tjetër është doshtë të fillojsh prej fillimit, po me gjithat, unë e them se përshka këtë ndime se por, nuk ka shku asë një ushtarë. Ashtu jemi gjendë. Ndërsa në koshore, me qenë se prapabia ka qenë Shqipëria, mundësit kanë qenë matë leta, që me më furnizu me materialin, po edhe afërsia me Bajramësurin, të cilët edhe mjekët e Bajramësurit edhe spitali Bajramësurit ka ndonë një kontribut të jashtë zakonshme për mjekimin e ushtarëve. Normal ekipa që ishim edhe luftëtore dhe mjek, kemi dhonë ndime në parë. Në vijën e parë të frontit, i kemi pashu, i kemi mobilizu, i kemi nu infuzione, i kemi jep injekcione për ndoljen e dhimbjeve. Në më tërë, ne kemi trajtu njërë tjepër profesionale, sepse ne ishim edhe mjek, e kishim kryin një praktik në për spitalin e Gjakovës, për shembul, o në prase me fillu lufta. Po, në ishim në shoqatën në Tereza, po një kusisht kryshim praktik në spitalin e Gjakovës, i cili ka qenë i vetmi spital që ka pranu mjek, dhe e kishim kryu gjithë atë përvojen dhe në themë me përgjithësit plotë se përndim të parë nuk ka vdek asë një ushtarë. Zonja Kadriaj, të bëjmë një krahasim sepse e përmende furnizimin e fështirë me armatim dhe municion që ka pasur UÇK-ja e në anën tjetër, masi veç jemi duke folur edhe për luftën në Ukrainë. Ukrajinës shumë shtetet, për mësë me thonë shtetet matë më dha, shtetet kryesore, po e ndihmojnë me mjete financiare dhe me municion dhe armatim. Ta bëjmë një krahasim, si kishtë qenë situata në rase UÇK-ja ishë ndihmuar me armatim si kurse po ndihmuhet tash në Ukrajinë? Kishë me qenë kretë ma ndryshu, në thashë se ne jemi detyruar, ushtarët janë detyruar, ne kemi një luftetar që ka kalu në bin 100 herë kufirin, gjatë periudhës e luftës përshku edhe janë ngarku tash ato ngarkesa o doshtë bartën me personi, janë ngarku të përon që me si armatim. Edhe momentin që vikim, grupi që ka shku për furnizim, vikim armatim këtu mbrenda shtobit, ka qenë fest,
sepse ti ki je furnizuar. Më pas me ato aksionet guerrile, për shembull, shpeshherë është marrë armatime dhe nga vet forcat paramilitare serbe, që i kanë lënë duke ikur, ka qenë tepër më ndrysh. Plus tash krahasimi, Ukraina është shtet, po, e ka ushtrin, e ka policin, është një shtet i organizuar. Ndërsa na kemi pas shtet, sa atë shtetin që kemi pas ka qenë shtet, edhe atë autonomi që kemi pas është autonomi që është suprimu prej Serbisë. Ne s'kemi pas armatim, s'kemi pas asgjë. Ukraina është shtet, ku armatimin si shtet. E ka baze me luftu, sepse ne atër, ndrysh është tash me pas luftë në Kosovë, ndrysh ka qenë për shembol në atë periudën, se tash ki policin tënde, ki ushtrin tënde, është ndrysh. Po shë që vendet përëndimore kanë ty atë tabun, për shembol e shohë gjërë për hirë të parë që ndimon me armatim një shtet tjetër ku ka luftë. Kjo ka qenë tabu asnjëherë, hira parë, dhe më thonë në histori, që po e ndimon. Do ka në dhe ndima materiale. Nga Kosova, më s'ka qenë, më s'ka qenë dhe kjo, zonjë Tatina? Po, une nuk mendoj që këta duat, nuk e mendoj ato që këta duat me ndaj duar krysë, sepse duat me ndimu, sepse nuk duat me lonë influencimin e Rusis, sepse Rusia në këtë ras po e sfidon e të tanë botën, a i po kërsnon për shemëllë Suedinë, Polonine, Finlande, nëse po, nëse ju po thot të ntoni tjeni pjesë e NATO-s, ne do t'ju sulmojmë, a i po e sfidon në gjithë botën, dhe tash unë mendoj që bota demokratike, NATO, Bashkimi Evropian, Amerika, të cilën shuqyr që e kemi aliatën matë mirë dhe matë strategik, po e ndimon, po shë që kanë nuk sankcione për shemëllë ndaj Rusisë, që e gjënëzunë, po edhe po ndimojnë edhe me armatim edhe me mjetet e tjera. Dhe me thonë, po të thoni, si kur kjo të kishë ndodhë, gjithë kjo mobilizim i botës demokratike, botës perëndimore, të kishë ndodhë në vitet 98-99, nuk do të kishim një genocid të cilin e kemi parë në Kosovë? Jo, absolutikisht, se ne tash sot hymë në muajnë mars, dhe ju e dini që muajnë mars është muajnë betjeve të mdo, se e kemi 3-4-5 mars e një nditet e familjes jashori, epopeja u që kësë. Për shembol, ku kiti ndo një familje në botë ose një histori të tilë, për shembol, të sakrifikimit të një familje, për mobilizim edhe për në ndërgjegjet e Evropës. Ju e dini që të ne kemi skenuar në njojt e përsëritur edhe në Glogjan të Dëqani, në familjen Haradina e me 24 mars. I njojt i skenuar ka qenë ku e më vradhe, disa ushtorë, të ri, po me gjithat është përbalu, a i solm edhe serbet jenë datë është gënyër për ati sulmit. Dhe, në më thonë, është marë si tash, ndërsa bota demokratike ka reagu tek pas një viti. Ato forcat e NATO-s kanë reagu me 24 mars 99-tës, një vit e co pas fillimit të luftës frontale. Dhe tek këj mobilizëm është bëm bas masakrës së Reçakut, dhe e kemi Biljan Voker i cili e kanë dërgjësu botën për masakrët e cilën sot Serbia e ndë po e mohon. Dhe normal që kanë dollë gjithë, ne kemi 1200 fëmijë, nuk ka pas asetika, skot etike për shembul në luftë, ne kemi 1200 fëmijë, kanë bra pleqë, kanë bra grosh 7 zona, shifi masakrat, dhe për fatë keqë, bota demokratike tash në vend që një gjykatë speciale të jetë për krimin që ka bërë Serbia, po gjykohen ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, që kjo është një padrejtësi që po i bëhet një populli liri dashës. Dhe e shifni tash Serbia nuk e gjykon, të më tonë, tash Serbia po rënditet krahë Rusisë dhe jo nga bota demokratika, a vetë është bota demokratike o është Evropa që e ledhaton Serbinë, në më tonë përdorë standartet të dyfishta në raport Kosovë-Serbinë. Pamjet e refugjatëve Ukrajinas, të cilët po e lënë vendin, po shkojnë në shtetet për rrëth, po t'i kujtojnë refugjatët Kosovar në vitet 98-99, kur e lënin Kosovën dhe shkonin në Maqedoni e Shqipëri. Po rikthehet ajo kujtesa, shpeshere kom thonë se ne kemi, nuk ban me harru të kaluare, ne duhet me kujtu atë të kaluar, me po rikthy kujtesa edhe beso që po isho
po i shoh me dhimbje këtë fal të refugjatëve të Ukrainës, të cilët po detyrohen për shkak të luftimeve me braktis vendin e vet në numër i madh. Po, ashtu do kosovarë. Po, është njëjt, sepse këta tek fundit po braktisën e kanë, ne e kemi pas kudo, ti e ki pas në se cilën qytet, se cilën ki pas forcat e Serbisë, ki pas forcat paramilitore, edhe gjatë tentimit të kalimit në për Maltezi ose në për Shqipëri, apo në për Macedoni, ata e ndalë rrugës, janë masakru, janë ndalë burrat, pashtu, dhe mos të flasim, se gjatë ati në marshimit dhe ikjes, ka ndalë edhe shumë gra, dhe jo rasish, për shembull, ne kemi ato krimi që kanë kry, që thuhet që kemi afërsisht 20,000 gra të dënuara. Të dënuara. Dhe me thonë, kushdo që është i rritur në moshë dhe i lindur para vitit 98-99, pamjet e këtyre refugjatëve, domosdoshmërisht të kthejnë në kohën e në Kosovë, kur është zhvilluar lufta, kur detyruam që të na dëbuan realisht nga shtëpite tona dhe është gogja e dhimshme kjo situatë atje. Thash ne e përjetojmë, se duke e parë këtë ikje masive të popullit të Ukrainës, do më zdoshmërisht në akthense, ne kemi të prestat gjitha këto, kujtimet e luftës, kujtimet e largimit, për zënjes, dhunimit, vrasjeve, ne kemi të fresta ende dhe tash me automatizëm po në rikthen në periudhën e vitit 98-99. Atër ne për pak do të lidhemi me gazetaren Majlinda Aliu e cila gjendet në Poloni, ku do të na njoftoj më shumë detaje në lidhje me refugjatët Ukrajinas. Në ju lutem nga regjia më njoftoni nëse Majlinden e kem në linë, apo do të presim edhe për pak që ta vazhdojmë biseden këtu në studio. Në momentin që Majlinda do të arri në ndonjërën nga pikat kufitare, sepse Djegja gjithë ditës ajo ka raportuar nga kufiri Poloni-Ukrajin, ndërkohë nga regjia më bëjnë me dije se tashmë e kemi në linë të drejt për drejt gazetaren e RTK-s, Majlinda Aliu. Majlinda, më thuaj se ku gjindesh sot? Mirë më ngjesi, Eduna. Sot prap jam tek pika kufitare me dyka, për shkak që është një prej pikave më të dyndëna, ku shumica e refugjatëve janë duke e shfrytzuar mu këtë pikë kufitare që shihet mbrapa meje për të ardhë në Poloni. Polonia i ka dikun 8 pika kufitare, dërto është edhe Krçova, mirë po pjesa më e dyndun, të pak të nësipas informacioneve që kam unë, dhe më thonë njerëzit për shfrytzojnë këtë pikë për shkak që është më afër qytetit Lviv, që është qytet ku shumica e refugjatëve apo banorëve janë duke u dislokuar fillimisht, me që në atë zonë akoma nuk ka sulme, nuk ka luftë dhe njerëzit për shfrytëzojnë si vend ku është pra më sigurt. Mbrapa meje, kamermani është duke lëvizur kamerën dhe shihën disa prej refugjatëve të cilët në duke qëngëtoret e mëngjesit kanë arritur në Poloni. Edhe dje kam përmend pra një pjesë mirë e refugjatëve që ne i kemi taku apo dëgjohemi. Nuk janë me prejardje ukrajinase. Majlinda, cila është gjendja momentale? Po, në kufi, ka refugjat? Gjendja momentale, unë para pak minutave ca po e parkuam veturën edhe arrita këtu, më thonë nga jo që po shoh, shihët një, po, ka njerëz dhe të që janë duke pritur në pikën kufitare, qëfar mund të theme është që pritjet e tyre nuk janë gjata. Në zonën kur ka po të mëri në Poloni, ka ekipe mobile të cilët i marin, i dërgojnë në qendrat e refugjatëve të cilat i kanë vendosur në pikat të afërta. Për shembull, një prej qytetëve është Preshmjel, që nuk është larg prej këtu, dhe unë sot gjatë ditës do shkoj ta vizitoj, ti vizitoj pikat ku janë duke vendosur refugjatët. Dje ka pasur numër shumë të madh të refugjatëve gjatë gjithë ditës që kanë ardhur përmes kësaj pike kufitare. Majlinda?
Natyrisht që kemi probleme me rjetin atje. Nuk po dëgjohem mirë, apo jo? Po, Malinda, vetëm vazhdo. Po, rjeti është shumë i dobët, në fakt. Vetëm vazhdo, tani është në regull. Kërkoj njës, po se vetë dje ju kam njoftu që rjeti është shumë i dobët, nga se ka shumë ekipet, medjave të tjera, medjave ndërkombëtare, të cilët janë të pozicionum këtu dhe si duket po absorbohen valët. Po gjithsesi nga ajo që ka mundini me dëgju, pra është që unë brapa po shoh disa janë kryesisht gra me fëmi të cilat po e lëshojnë Ukrainën, kryesisht pra janë nëna me fëmi, me fëmi të vegjël, sigurisht duken të shqetësuar. Si që kemi thënë edhe dje, dhe dihet pra që ekziston një vendim i qeverisë ukrainase që të gjithë burrat nga mosha 18 vjet e deri në moshë të 60 vjeçare qëndrojnë në Ukrainë për të luftu dhe të ndrejtën edhe këtu sa kemi qenë nuk është se kemi pa ndo një burr i cili ka ardhë dhe ka kalu kufirin përveç nacionaliteteve tjera, pra refugjat, të cilët kanë qenë banor jo rezident në Ukrainë. Majlinda, keni pasur mundësi të bisedoni me këta refugjat, cilat janë përjetimet e tyre? Po, Edon, dje, pra sot akoma nuk kam taku me ta, sepse si që thash sa po arrita në këtë pikë, dje kemi pas biseda me disa për i tyre, sigurisht që janë përjetime të të rënda, janë të të shqetsuar, të friksuar, pra të terrorizuar një prej shprehjeve që përdorim, që janë thjesht të terrorizuar. Përveç tjera është edhe rrugtimi deri këtu është mjaft i vështirë për ta. Thash, do thotë që shumica prej tyre po vendosen në qytetin Lviv në Ukrainë, për shkak që është zonë akoma e pasulmuar, pra ndihen pak më të sigurt atje. Mirë po nga Lvivi deri në pikën kufitare, deri në Poloni, rrugtimi i tyre është mjaft i vështirë. Kolonat janë shumë të gjata të refugjatëve të cilët presin për të kalu kufirin dhe për të futur në Poloni. Të fakt po flas për rastin e Polonisë, sepse di që janë duke shfrytzuar edhe kufit në Rumani edhe në Hungari, po në ato zona nuk është se unë kam qenë për ta ditë se si është gjendja, po në rastin e Polonisë, nga ajo që kemi folë, do të thotë pritjet e tyre janë 24 orë dhe 48 orë në Kolona, dhe një pjesë e tyre kanë lënë veturat dhe ja kanë sy kam kufirit dhe kanë kalu kufirit në këmë. Kjo pra e kujtën atë historinë tonë të hidhur para dy dekadëshe, që gjendja ka qenë shumë në gjashmë, pra, edhe në ku ka pasë kujona dhe një të të në vitro të rutinën kanë për të shpëtu më të keqës. Majlinda, në fund fare, keni arritur që të bisedoni me autoritetet polake në mënyrë që të dini se sa është numri i refugjatëve që deri tash kanë arritur në shtetin polak? Është dhe ndonjë shifër? Nga ajo që është dhënë, në fakt janë shifrat më të sakta refugjatëve pra të Kombeve të Bashkuara, që janë gjysmë milioni dhe shumica atyre janë të vendosur në Poloni. Shifrat të sakta nga autoritetet polake nuk është që kam për momentin, sot gjatë ditës do provojnë që të kem kontakt me dikën nga qeveria në Varshovë, për të kuptuar më detajisht se sa është numri refugjatëve, po edhe se si janë duke i organizuar ata, si janë duke i vendosur. Qëfar mund theme është që shihet një mobilizim edhe nga vendet tjera, nga dëshmëri për t'i ndihmuar, sepse mundësia për t'i vendosur, për t'i akomoduar një numër kaq të madh të njerëzve në një periudhë kaq të shpejt kohore është mjaft e vështirë për cilin do vend të bashkimit evropian, pra ndaj edhe ju duhet të ndihmë nga shtetet tjera të bashkimit evropian për ta menagju këtë situatë jo normale. Pra, sot jemi në ditën e 6 të sulmeve dhe në shifra e refugjatëve që kanë mbrin mbi gjysmë milioni. Brenda pra 5-6 dite, gjysmë milioni banor e kanë shu vendin dhe parashikimet janë pra që kjo shifër do tjetë shumë e lartë.
deri në 5 milion me ndohet që do t'jen numri refugjatve nga Ukraina, të cilët do të lëshojnë vendin dhe do t'jam syn Evropës normal, sepse nuk është se kanë zgjidhje tjera. Majlinda, unë të falenderoj shumë për këtë paraqitje dhe për gjitha informacionet që i solën nga kufiri Poloni-Ukrain, ku tregove për gjendjen momentale dhe unë të dëshiroj pun të mbarë. Atëherë, zonja Kadria, jemi në fund të emisionit, në fund fare, po më intereson ta di, ju jeni deputete e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, partia prej nga ju veni dhe e përfaqësoni, ka kërkuar një debat parlamentar në lidhje me situatën e sigurisë në Kosovë. Po, është, ka qenë e udhës, për shembull, ka një periudhë kohore që ne kemi kërkuar nga qeveria që ta sjellë një projekt lesh për fondin për ushtrinë, duke parë këto zhvillime, sepse unë mendoj se qytetarët e Kosovës dhe mërgjimtarët tanë të cilët i falendrojmë për çdo kontribut që e kanë dhënë, do të kishin dhirë në atë fond për ushtrinë në mënyrë që ne të kishim mundësin me ble armatim dhe të jemi maj fuqishëm në aspektin e sigurisë. Debati është të tepër arsyeshme, duke e pas parasysh se ne e kemi një vend fqin i cili nuk e një pavarësinë e Kosovës, i cili ende në kushtetutën e saj Kosovën si pjesë të saj, dhe i cili edhe 23 vjet pas lufte e sfidon pavarësinë e Kosovës dhe e minon pavarësinë e Kosovës, lobon për mos njohje, lobon për mos integrim të Kosovës në bashkimin e Evropian, po edhe mos antarësim në për organizata ndërkombëtare. Dhe duke por tash rënditjen e Serbisë kashi Rusisë, nuk është e çuditshëm që mundet me ndodhë diçka dhe ne duhet si deputet kemi përgjegjësi, po dhe si qeveri, dhe ajo që apo kërkojmë, qeveria ende se ka sjell strategjinë nacionale për siguri, që është dashme urgjent me sjell këty dy dokumente, edhe strategjinë nacionale për siguri, po edhe projekt ligjën për fondin për ushtrin që ka një rëndësi të veçantë dhe normal që deputetet, po edhe qytetarët duhet me u njoftu se çfarë po ndodh në rast të ndonjë një sulmi, të shpresojmë se nuk do të ndodh, po cila është situata e Kosovës dhe a do të kemi përkroj prej alateve të ndërkumtor, apo do të kemi, ne kemi të vendosura forcat e NATO-s këto, po a do të jenë ato të gatshme për përfshihen në luftime, sepse ne e përmendem pak ma heret në Kosovë, forcat e NATO-s kanë reagu tek një vit mbas fillimeve të luftimeve të para, dhe kjo është qetësuese. Në thonë, ne po kërkojmë këto, ta sjellin strategjinë e sigurisë, po edhe normal edhe projekt ligjen për fondin e ushtrisë, dhe është normale, ne po e shofim një shembull konkret të mobilizimit të Ukrainës dhe veshjes së uniformës nga presidenti i Ukrainës, i cili është një president i ri, dhe po i bën ballë dhe po i prin luftimeve në Ukrainë. Çka do të ndodhë në Kosovë në rast të tillë? Dhe këto janë dilemat e tona dhe kjo është arsyeja. Dhe ajo që na shqetëson tash, ne po kërkojmë përkraj për alateve tonë, po kërkojmë përkrahje prej Amerikës që kemi alatin strategjik, ndërsa kjo që bëri, për shembull, ka refuzuar dy projekte të mëdha të Amerikanëve, Kosovën në ri dhe së fundmit gazin Amerikan, që krejt infrastruktura këti gazit Amerikan ka pas të paguhet prej qeverisë së Amerikës. Dhe ne i kemi refuzu një projekt Amerikan që ka pas mu investu prej betë Amerikanve. E kemi diskutu vërzonja Kadria për disa herë në këtë studio refuzimin e gazit Amerikan. Unë sincerisht falenderoj që ishe pjesë e emision të aktual dhe që ndave momentet nga e kaluara e juaj si pjesëtare e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Atëherë, të nderuar shikues, para se të bëjmë mbylljen e këtij emisionit, në fillim ju kam thënë që do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kosovarin i cili tashmë ka arritur që të largohet nga Kievi me zotin Baki Buxhovi. Mirë, po përgjatë këtyre minutave, kolegët e mi nga redaksia e Aktualit janë munduar që të kemi këtë lidhje me Skype. Mirë, po për shkak të problemeve me internetin, me zotin Buxhovi nuk kemi arritur që të kemi këtë linjë të drejtë për drejtë, përveç se kemi mësuar që
ai tashmë ka arritur të largohet nga Kievi dhe është shëndosh e mirë. Pra, kjo është me rëndësi. Ndërkaq, unë ju ftoj që të vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me programet tona në vazhdim, bashkë do takohemi nesër.